Dhe është shtetas sirian. Dhe ishte shumë fanatik, u vesha, u mbulova, pastaj filloi nga xhelozitë, nuk më linte në asnjë vend, nuk dilja, u largova nga shoqëria dhe nga njerëzit e mi familjarë. Se ma thoshte gjithmonë që hajde ikim atje, po unë kisha shumë frikë se është akoma luftë. I kërkoja ndarje, që doje të më ndaje dhe unë të morëm fëmijët. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video, jeni live me Odetën. Ditën e sotme me live intim ne do shkojmë në Greqi, do të lidhemi me një nënë, pikërisht me zonjën Vjollca, 37 vjeçare, nënën e dy fëmijëve të vegjël, të mitur, ku ka më se 3 muaj që është ndarë nga fëmijët pasi partneri i saj sirian i ka marrë dhe është larguar drejt Sirisë. Por çfarë ka ndodhur pikërisht mes këtij çifti? Unë do të hap dritaren dhe do e ftoj menjëherë zonjën Vjollca. Vjollca, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Më ke telefonuar dhe je shumë e shqetësuar. Të tregoj si jam njohur me bashkëshortin apo si kam marrë, ta filloj nga e kam marrë, nga që më ditën që më mori fëmijët. Problemi që nga me bashkëshortin, të ka marrë fëmijët. Po, më ka marrë fëmijët. Edhe është shtetas sirian, nuk është shtetas shqiptar ose grek, jetoj në Athinë. Atëherë do të pyes si je njohur me këtë shtetas sirian. Jam njohur në Athinë, si fillim u lidhëm, u dashuruam dhe u martuam. Mbas martesës kemi 8 vjet që jemi bashkë, 7-8 vjet. Bëra djalin e madh, që është 5 vjeç. Po. Edhe i vogli 3 vjeç. Dy djem. Dy djem, po. Po. Si fillim ishim mirë, pastaj filluan sepse ishte shumë fanatik, u vesha, u mbulova. Ah, ai ka qenë, ishte musliman. Po, musliman, musliman, po. Si fillim ishim mirë, pastaj filloi nga xhelozitë, nuk më linte në asnjë vend, nuk dilja, u largova nga shoqëria dhe nga njerëzit e mi familjarë. Por pse kjo xhelozi kaq e madhe sa të ka ndarë dhe nga familja? Po. Vinin, thjesht më vinin në shtëpi më takonin, nuk mund të dilja unë. E dashur Vjollca, ti je njohur më the me shtetasin sirian, si quhet? Abdul Rahman. Abdul Rahman. Po, Al Zakaria. E qartë. Ai ka qenë emigrant si puna juaj në Athinë? Po, ai ka fituar dokumentat nga ana e tyre që është me azil. E qartë, ka kërkuar azil në shtetin grek për shkak të problemeve që kanë në atë vend. Po, kishte leje qëndrimi, po nga azili dhe një pasaportë. Sa vjeç është babai i fëmijëve? 33. 33. I 91. Ndërsa ju sa vjeç jeni e dashur Vjollca? 37. 37 vjeç. Ndërkohë ti u njohe përpara 7 viteve kur ke qenë 30 vjeç. Po. Ka qenë një njohje me dashuri, je njohur po aty. Po. Por me dashuri. Në momentin që u njohët, nisët menjëherë bashkëjetesën? Pak më vonë. Si ka qenë fillimisht bashkëjetesa me këtë shtetas sirian? Si fillim ishte mirë. Si fillim ishte mirë, pastaj filluan avash avash që nuk më linte të dilja, nuk më linte të vishesha, kështu filloi. Por ai është musliman? Po, është musliman. Pastaj kur kërkoi që të venim tek njerëzit e tij në Turqi, më kërkoi të vishesha, sepse janë kanë tjetër kulturë, nuk mund të më shikonin mua kështu. E qartë, dhe në momentin që të kërkoi që të vije atë hixhaben, si e prite? Ju vetë muslimane jeni? Muslimane jam, po nuk e praktikon. Nuk jemi në kaq sa janë këta. E qartë, pra bashkëshorti juaj, ju keni bërë martesë ligjore apo vetëm bashkëjetesë? Do arrijmë deri atje, bashkëjetesë si fillim, në martesa është bërë në Turqi me një letër nga hoxha që nuk A nuk njihet? Funksionon fare. Ligjërisht nuk njihet. Funksionon fare, si fillim ishte kjo. Pastaj kur unë mbas një viti isha shtatzane me djalin e madh, Kur lindi djali, ai i dha atësinë djalit, po fëmijët unë i kam me dokumenta shqiptare. E qartë, sepse ti nuk ke një martesë ligjore, ke bërë një martesë në xhami që nuk njihet ligjërisht. E njohin vetëm komuniteti musliman. Po, do arrijmë deri atje. Unë i kam regjistruar fëmijët në Shqipëri. Të dy djemtë. Të dy djemtë, e pashaportat i kanë shqiptare. Po. Edhe kemi lejen e qëndrimit këtu në Greqi. Dokumenta tamam. E qartë. Edhe të parin dhe të dytin. Mbas, më mbas, ky kur tani që iku, që po kërkoja dokumentat, gjeta një letër që e ka bërë për, domethënë që unë me firmën nuk kam vënë firmën, një avokat të vëjë firmën time në çdo lloj letre duhet. A, ai ka bërë një prokurë fallco që të nxjerri fëmijët nga Greqia, sikur ia ke dhënë ti të drejtën. Jo, jo, një sekondë. Me këtë letrën ai ka bërë një celebrim në xhami këtu, se tani ka dalë ligji këtu, që bëhet celebrimi këtu në xhami, edhe nga xhamia atë letrën e ka përkthyer greqisht edhe e ka regjistruar këtu tek gjendja civile këtu në shtëpi. Përveç kësaj letrës të avokatëve gjeta dhe certifikatë martesore. Certifikatë martesore, po? Po. E ka bërë këtë besoj me plan sepse unë mbas pak viteve kur linda dhe të dytin filluan zënkat më shumë sepse ishte shumë fanatik unë i çoja fëmijët në i çonte ai fëmijët më saktë në shkollë nuk më linte as t'i çoja as t'i merrja fëmi fillonte që nuk na nxirrte përjashtë të argëtonim fëmijët u sëmur më shumë me anën psikologjike. Psikologjike. Më fal se jam e humbur tani, po dridhem e tëra. Të kuptoj. I kërkoja ndarje edhe më kërcënonte që ti po u ndave nga mua, unë do të marr fëmijët dhe do iki. E dashur, më lejo të bëj disa pyetje. Po. E kuptoj që je e shqetësuar, se po qan dhe është normale. Ish partneri të ka marrë dy fëmijët dhe nuk dihet se ku mund të ndodhet me fëmijët. Jo, e di, e di vendlindjen, e di ku janë në këto momente. Unë i kam bërë të gjitha këtu. Ku ndodhen? Kam bërë unë, kanë ikur që në datën 13 janar. Po. Ë, unë flisja me të atë ditë, se unë e dija që fëmijët ishin në kopësht. Çfarë vendi ndodhen aktualisht? Në Siri janë në këto momente, e di vendin ku janë, në Siri se më ka më ka marrë në telefon, u e kam lidhje me njerëzit e atit. Flisja atë ditë, 13 janarit të mëngjesit, unë flisja me të, ai vajti çoi fëmijët në 8 e çerek, ka dalë nga shtëpia, në 8 më, më fal, në orën 8, edhe I djali i vogël e ka kopshin poshtë shtëpisë, nuk e ka shumë larg. Kurse i madhi e ka një çik më larg. Ai bëri atë që vajti 10 minuta edhe u kthye prap lart në shtëpi. Dhe në kohë unë isha bërë gati sepse duhet të shkoja në spital, sepse vuaj nga veshkat. E qartë. Unë po e prisja për këtë gjë. Ai hypën lart edhe e pashë ishte i nxituar, po thashë meqë është fanatik xheloz nuk më linte, thashë nuk do të më çojë në spital si gjithmonë, siç e ka bërë. E mori një gjobë që kishte për të paguar për makinën. Po. Edhe për të kaluar, për të paguar një gjë tjetër prapë për makinën, tha do paguaj këto dhe do kthehem, nuk vonohem. Edhe unë flisja në në kohë me mesazhe. E qartë. Edhe më thoshte, jo ka njerëz, jo tani mbarova këtu, do shkoj të paguaj atë tjetrën. Deri në orën 5, unë kam folur, jo më fal, në orën 4 unë i shkruaj që po shkon, mbarove punë, po shkon të marrësh fëmijët, po tha tani po shkoj. Vajti ora 4 e gjysë, atë ditë ishte shumë shi, vajti ora 4 e gjysë dhe i thash që ti këtë gjë ku je tani, sepse po bie shi jam në merak, po vemi të marrim diçka të hajmë, tha dhe do kthehemi në shtëpi. Po. I marr prap në orën 5, ju ishte mbyllur telefoni, ma mbylli telefonin. E fiku. E fiku fare. Dilte i fikur dhe direkt unë mora vëllain e tij. I thash, ke folur gjë me vëllain tënd? Jo, tha ai. Pse, njerëzit i ka në Greqi, vllain e ka në Greqi? Jo, jo, i ka të gjithë jashtë shtetit. Kur themi jashtë shtetit i ka ca në Turqi, ca në Turqi, ca në Siri, ca në Arabi Suedi, në gjithë botën. Po. Po ka dhe në Siri aty ku është tani. Po. E, më tha jo s'kam folur, pastaj marr kopshin dhe i them, çfarë nuk ka ardhur burri të marri fëmijët, më tha që jo nuk ka ardhur sot, nuk i ka sjellur fëmijët. Aty kuptova që i ka marrë fëmijët. Pra, atë ditë ai të ka gënjyer dhe nuk i ka çuar fare fëmijët në kopësht, i ka pasur me vete dhe ka qenë duke udhëtuar. Po. Po. Por nga ai moment telefonin ai e fiku dhe ti s'u lidhe dot. E fiku dhe nuk e hapi më. Në atë moment direkt marr mamin edhe ikim në polici bëj denoncimin. Po. Që burri më ka marrë dy fëmijët dhe nuk e di ku ndodhet. Nëpërmjet policisë verifikove që ai nëpërmjet policisë greke aty në Athinë, verifikove që ata kishin dalë jashtë territorit të, të Greqisë? Jo, sepse ai nuk ka dalë me dokumentat, se unë dokumentat i kam i kam në shtëpi të fëmijëve. Por si ka dalë ai nga Greqia? Ai ka dalë paligjshme. Me sa kuptoj unë, nga anë Greqi Turqi ka kaluar. E qartë, por pas sa orëve apo ditëve ti arrite të lidheshe me babain e fëmijëve dhe mësove që ata kishin mbërritur në Siri? Kaloi, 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 kaloi afërsisht një muaj. Një muaj, dhe ishte ai që të... Unë flisja në, në një kohë, unë flisja me njerëzit e tij dhe më thoshin që janë mirë vetëm kaq, kupton? Por nuk të tregonin vendin se ku ndodhesh. Jo, sepse ishin rrugës, sepse ka bërë shumë orë me makinë se ai ka kaluar paligjshme, nuk ka kaluar tamam në kufi ose me fallco ose me tani nuk e di, po me sa unë e kuptoj këtë gjë, si policia këtu më tha që nuk ka gjetur gjë. Po, nga. Ka kaluar me anë këmbësore, me këmbë. E dashur Vjollca, sido që të jetë, pasaportat e fëmijëve kanë qenë në shtëpi, dokumentat në shtëpi. Ai në mënyrë ilegale ka dalë nga territori i Greqisë, se ai ka pasur dhe makinën, pra ka udhëtuar me makinë. Po. Dyshohet se ka hyrë në Turqi dhe më pas në Siri. Më fal, e kam denoncuar dhe makinën. Edhe policia më tha ve veja ditë për ditë. Kam e kam bërë edhe zhdukjen te Kamogelo tou Pediou, e kam nxjerrë dhe në Alter. Në emisionin Alert. Alert. Alert, bravo. Po. Mbas Datën 13 kam bërë zhdukjen dhe datën 23 është bërë, jo, më fal, datën 13 kam bërë denoncimin dhe datën 23 është bërë zhdukja e fëmijëve. Janë shpallur të, të zhdukur, të humbur fëmijët. Të, të, të humbur. Si fillim janë shpallur të humbur. Më fal. Si fillim janë shpallur të humbur, pastaj janë shpallur që janë Si të ta shpjegoj? Domethënë që i ka marrë i ati, po janë janë në merak, se nuk dihen a janë mirë apo jo. E kuptoj. Domethënë i ka rrëmbyer. Rrëmbim quhet. Një baba Rrëmbim, më fal, rrëmbim. Një baba që i ka nxjerrë fëmijët në mënyrë ilegale nga vendi ku jetonin, pa njoftuar nënën, quhet rrëmbim. Ai ka rrëmbyer fëmijët dhe pse mund është babai biologjik. E dashur Vjollca, pas një muaji ai të telefonoi dhe ti mësove që fëmijët e tu. Më solli një video më saktë nga telefoni i vëllait që ka në Siri që unë flisja me të. Po. Më solli një video që unë i dëgjova zërin fëmijëve. Dhe, dhe pas më pak më mori në telefon. Në atë video çfarë thoshin fëmijët? Ë, i fliste ai, jo se më flisnin mua fëmijët. I fliste ai. Dhe çfarë komunikonin në atë video, çfarë dëgjove ti? Që fliste ça bën Muhamed, djali i madh e ka emrin Muhamed dhe i vogli e ka Omar. Omar, po. Ça bën si jeni, a jeni mirë, kaq. Ju dëgjove zërin fëmijëve, pas një muaji. Ju dëgjova zërin si fillim. Më vonë, kur më mori në telefon, i thashë dua të flas me fëmijët, nuk dua të flas aspak me ty. Fola me djalin e madh dhe e, gjëja e parë që më tha djali, më tha që ma ne ecëm shumë orë me makinë, ecëm shumë orë me makinë dhe na u lodhëm. Ti mami merr dokumentat, i ka gënjyer më saktë fëmijët, i ka gënjyer dhe i ka thënë që mami do vi më vonë sepse unë që vuaj me veshkat, nesër jam për të ushtruar në spital dhe do heq veshkat të hënën. Oh. Dhe i ka gënjyer në këtë që mami është smur dhe kur të mbaron do kthehet tek ne. Kjo. Unë të uroj të shkuara dhe të uroj që të, të shkoj shumë mirë operacioni ditën e hënë që ju e keni. E dashur Vjollca, por ti fole me djalin e madh, sa minuta fole, çfarë të tha tjetër Muhamedi? Më tha këtë që mami ti merr letrat e babit, merr avionin dhe hajde tek ne. Edhe sigurisht nga që ata janë fëmijë, nuk dua që t'i rëndoja më shumë se është shumë lodhje kaq ditë, ka bërë shumë ditë. Imagjinoj po të ikësh pa kaluar kufirin, janë lodhur, ishin lodhur shumë fëmijët. Edhe i thash mirë mami sa të bëhet mami mirë do vi mami tek ju. Por me djalin e vogël fole? Edhe me djalin e vogël pas sa kohësh, sepse ai më kërcënonte akoma, më thoshte që unë prandaj ta bëra këtë gjë sepse ti nuk më deshe më, ti doje të më ndaje dhe unë të mora fëmijët. Tmerrshme. Pastaj vija te policia këtu dhe më thoshte që në në kohë flisja dhe me Kamogilo tou Pediou, me atë alert. I thash policisë që unë e di shumë mirë që ai e ka marrë rrugën për atje, se ma thoshte gjithmonë që hajde ikim atje, po unë kisha shumë frikë se është akoma luftë atje. Pra, të ka kërkuar partneri që të vini të jetonit në Siri? Po, po, më ka kërkuar, më ka kërkuar dhe më përpara, më kërkoi dhe tani. Dhe unë e gënje, e gënjeja, domethënë Kisha shpresë se mos bënin diçka greku këtu dhe ambasada se ne kemi bërë edhe në ambasadën greke që është në Siri. Po. Kam kërkuar ndihmë. Që fëmijët më kanë lind faktikisht kam gjetur një avokat që ai avokati s'më ka bërë asgjë, më ka lënë 3 muaj prit, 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 prit dhe akoma s'ka bërë asgjë. Unë vetë u detyrova dhe mora ambasadën greke se prisja përgjigje nga avokati më thoshte që nuk të kam kthyer përgjigje. Mbusha kartën dhe mora vetë në telefon, jo nga emaili, që mos të prisja, thash me email, afu nuk po kthejnë përgjigje se kisha besim tek avokati, nuk po kthejnë përgjigje nga avokati, do më kthejnë Dhe e mua në more, mail. e more vetë ambasadën në telefon. E mora vetë ambasadën edhe fola. Si fillim i thash përshëndetje, si jeni mirë, jam një nënë që kam bërë kam dërguar, ka dërguar avokati im letra tek ju që më ka marrë bashkëshorti dy fëmijët dhe është në Siri, i thash. Jam shqiptare, ai është sirian dhe jeton në këtë vend, i Në çfarë thash, vendi i thash të dhe vendin. në çfarë vendi të Në Sirisë? Me Mejadin, Mejadin Mejadin. quhet, Derezor është fshati i tij, Derezor. E qartë, Do ju po. dërgoj dhe do ju dërgoj dhe dokumentat, domethënë pasaportën që kam të atij. Po. Edhe si fillim më tha do të bëjmë të pamundurën, më tha mua, thuaj avokatit të më çojë dhe një email tjetër që të shikoj prapë, tha. E di tha si rast, tha, që ka folur avokati si fillim, tha, në datën 23. Unë kisha bërë edhe një, jo denoncim, zhdukje tek ambasada siriane këtu në Greqi, në Athinë. Në Greqi. Ma dhanë ata dy letrat, unë ja dërgova avokatit, tani unë unë besoj që avokati nuk ka dërguar asgjë. Sepse kur fola me këtë gocën që punonte te ambasada siriane, më tha në Greqi, më tha që avokati nuk ka dërguar asgjë. Datën 24 mars ka dërguar letrat. Do me E thënë, nga qartë. janari, avokati s'më ka bërë asgjë. Më vjen keq, Edhe Vjollca. unë isha në pritje me shpresën që mund të bënin diçka sepse kanë humbur nga Greqia, kanë lindur në Greqi. E dashur Vjollca, e kuptoj përpjekjet që ke bërë, ke marrë një avokat i lidhur me ambasadën për të Edhe rikthyer ambasada fëmijët. greke më thanë që nuk mund të ndihmojmë dot sepse si fillim më tha do të bëjmë të pamundurën. Pastaj më thanë që nuk mundemi sepse ti nuk je shtetas shqiptar greke. E dashur Vjollca, nga data 13 janar që bashkëshorti iku me dy fëmijët dhe mbërriti në Siri, ti sa herë ke folur me fëmijët? Herë m'i vën dhe herë s'm'i vën, të them të drejtën, sepse ai është martuar atje. Ah, ka krijuar një tjetër marrëdhënie. Po, ka krijuar, është, ka bërë martesë, edhe më ka thënë këtë gjë që meqë i ka marrë vesh që unë kam bërë denoncimin dhe këto, Po. Si fillim unë i thosha, nuk ja pranoja këtë gjë që e merrja me të mira sa të flisja me fëmijët, që i thosha unë do vija aty tek fëmijët e mi edhe do bashkohemi bashkë, se prisja nga avokati dhe nga shteti këtu që mund të bënte diçka, domethënë sa që të flisja sa mundesha me fëmijët. E qartë. E, pastaj ai e kuptoi që unë po kalonin ditët edhe e mbyllte telefonin. Por, si e zbulove ti që ai është martuar atje, ka bërë një martesë? Më kanë thënë njerëzit e vet, nuset e vëllezërve. Edhe vetë ai e pranoi. Por, për U martova, u martova thot për nënë që të kenë nënë fëmijët. Kur unë jam gjallë, i thash, fëmijët e mi nuk do kenë asnjëherë një nënë tjetër. Sa të jem unë gjallë do bëj të pamundurën që të bashkohem me fëmijët e mi. Edhe e bëra këtë që i thash që unë po nuk unë do të bëhem mirë edhe unë do vi tek fëmijët e mi. Sepse ai e di problemin që ti ke me shëndetin që vuan nga veshka. Por njerëzit e tij çfarë të thonë për fëmijët? Të paktën janë mirë, janë të sigurt? Fola dje me motrën e tij dhe i thash të lutem do futem nesër në spital dhe të hënën kam operimin të lutem të më vë fëmijët. Okej, dakord, ka krijuar familje tjetër. Thjesht unë dua të flas me fëmijët, mos të më flasi, ka bërë ça ka bërë, nuk kanë faj fëmijët, ai këtë gjë e bën punë egoizmi dhe të më bëjë keq akoma më shumë të më harrojnë fëmijët. Kupton? Edhe unë kam vajtur dhe tek ambasada shqiptare dhe më thanë që nuk mund t'ju ndihmojmë dot. E dashur Violeta, por e kuptoj që ndoshta ai ka qenë xheloz, por mënyra se si po hakmerret, që të ka ndarë nga fëmijët, ka një motiv. Sepse e dinte, e dinte shumë mirë që unë e bëri për hakmarrje, se e dinte shumë mirë që unë për fëmijët jetoja me të kohët e fundit. Rrija për hir të fëmijëve, nuk e kisha fuqinë që unë të ikja nga ai. Të gjithë njerëzit e mi më flisnin, u largua nga, u largua dhe një, i largova njerëzit e mi, unë atë dua, ai mirë keq është po të mbaj fëmijëve të mi, thosha, për hir të fëmijëve. Kupton? Edhe këtë gjë e përfitoi. Por, Po. Përgjatë këtyre tre muajve, besoj shumë pak herë ke folur me ish partnerin tënd. Besoj e ke pyetur që pse ma bëre këtë gjë. Është e kotë të flas me atë njeri, sepse ai kudo që unë të flas, unë i them që të flasim për fëmijët, nga momenti që ti ke krijuar, u bë çfarë është bërë, mund të flasim për fëmijët. Po, se ju lidhi... E bëri këtë gjë të ke, e bëri këtë gjë të keqe, për çfarë arsye unë mund mos të flas me fëmijët e mi? Dhe çfarë të ka thënë? Domethënë si është justifikuar? Gjëra jo të bukura. Që do të thotë çfarë? Domethënë aty nuk nuk është jetë në Greqi, unë jam musliman, ti do t'i bësh fëmijët krishterë sepse fëmijët ishin nëpër kopshte, edhe nuk i lejonte të venin në ditëlindje ose kur kishin festa në shkollë, edhe unë ndihesha keq që fëmijët nuk kënaqeshin nga këto gjëra. Edhe mundohesha sa mundesha t'i blija gjëra në shtëpi dhe të loznim të bënim, se as nuk i nxirrte më. Ai ishte një mysliman i devotshëm që falej pesë herë në ditë? Po, falesh pesë herë në ditë dhe ia thashë dhe këtë gjë në telefon, që ti falesh, është gjë e bukur kjo që bëre, që ma bëre kështu, unë që kam dhënë gjithçka, humba gjithçka, bëra dy fëmijë me ty, edhe Kjo thuhet në Kuran që ti të marrësh dy fëmijë nga gjiri im, po ta kam thënë 100.000 herë, tha që ti nuk doje të vije, unë nuk doja të jetoja më në Greqi. Ti je evropiane, nga gjëra më të ndryshme dhe i thash tani e kuptove që bërëm dy fëmijë, ç'faj kanë fëmijët? Çfarë kanë fëmijët? Atje është një jetë shumë e keqe. Por, mirë që i ka marrë dhe të ka ndarë nga fëmijët, e dashur Vjollca, por ai nuk t'i lë as në telefon që ti të flasësh me ta. Po, kjo është që e kam thënë, ti krijove e bën për hakmarrje sepse ai këtë gjë unë kam kuptuar që të vetë të shkoj unë atje tek ai, prandaj e bënte këtë gjë. Por ai është martuar, e ka krijuar tani një familje dhe Sepse ata e kanë traditë të ndryshme dhe ai e di shumë mirë që unë ja kam thënë ti vërtet ke traditat e tua, të kam plotësuar ca tradita, po deri aty. Unë nuk e lejoj që ti të martohesh kur ishim bashkë në shtëpi. Ah, sepse muslimanët mund të marrin po, nuk e pranoj, dhe një grua po, të dytë. Nuk e pranoj këtë gjë nga momenti që ti do martohesh me dikë tjetër, jo një dhe dy dhe tre fëmijë, po 10 fëmijë, vazhdo jetën tënde. Fëmijët do t'i shikosh, i thosha. Por pse? Do t'i takosh, do t'i lejoj. Në këto kushte në të cilat para se të ikte kjo gjë, para se të ndodhte kjo gjë. E qartë, por në këto kushte në të cilat ti ndodhesh, që ai të ka marrë fëmijët, është martuar në Siri, ta kërkon që hajde, domethënë të quan gruan e parë? Po, po, akoma gruaja ime je, thot. Tmerrshme. Domethënë kur flitshim, është e tmerrshme, po. Mua s'më intereson kjo, mua më intereson fëmijët, sepse unë e di shumë mirë ku janë, ku është vendndodhja, si mund të veprojmë. Do flasim dhe më vjen keq sepse nuk je nëna e parë që këto histori ndodhin kur martohen me shtetas të huaj, sirian apo në Marok që marrin fëmijë dhe largohen. Shumë histori më janë denoncuar dhe janë histori raste shumë të vështira realisht. Duhet të jetë ai që të bindet dhe të ndërgjegjësohet që ata fëmijë t'i sjelli pranë nënës. Ai nuk bindet, të dish, më thotë që unë e di shumë mirë, thotë që ti e ke bërë të gjitha këto dhe pra, pret, pret që unë të kapem, thotë. Po fëmijët janë këtu, thotë dhe do më falenderojnë që unë i mora nga juve aty, thotë sepse do marrin rrugë të keqe. Më mirë të marrin rrugën e musliman. Çmenduria e atij. Mirë, mirë, një musliman i devotshëm nuk është nevoja të bëhet në Siri apo në Turqi, bëhet kudo, në në fund të botës të jetë. Një njeri që i ka ato parime dhe nuk është kjo filozofia që kanë muslimanët dhe ish partneri juaj. Por mirë, nëpërmjet familjarëve, motrave të tij, ata Nuk kanë zemër e dashur, nuk kanë zemër, nuk e di, u kam ju kam lutur, ju kam lutur sa s'ka ku të shkoj, jeni nëna vetë. Nuk i flasin të vllait, nuk i flasin të vllait. Jo, nuk e di se çfarë bëjnë, i thash dje motrës i shkruajta me zë, se flas pak arabisht, po nuk flas qartë, kuptoj, thash të lutem, unë do futem në operim, të lutem, dua të dëgjoj zërin se është operim i vështirë. Ia dërgova vllait, tha, edhe nuk më ka kthyer përgjigje, të vetme gjë që më tha mos u ngatërroni se e di vetë se çfarë bëj. Por ti njerëzit e ish partnerit i ke takuar ndonjëherë në jetën tënde apo thjesht vetëm ke Vetëm dhe, kur kam qenë në Turqi, siç ju thash. I ke takuar? Po. Pra ata Po nuk ndërhyjnë, nuk ndërhyjnë, janë njerëz që nuk ndërhyjnë, nuk janë si ne që Flasin, i flasin. Tani nuk e di se çfarë mund të bëjnë, edhe nëna e tij nuk e di. E dashur Vjollca, për herë të fundit kur ke folur me dy fëmijët? Sa kohë u bë që nuk ke folur? Gati 15 ditë, mos më. 15 ditë, dy javë që nuk ke folur. Po, mos më. Dhe çfarë të thanë në telefonatën e fundit dy fëmijët? I madhi të them të drejtën nuk e di, nuk më flet, se është tip më i mbyllur se sa i vogli. Edhe herën e fundit që foli u afrua dhe besoj për këtë gjë e bëri, sepse m'u afrua djali i madh, vetëm i vogli më fliste më shumë. Mami sa të dua shumë, mami unë jam mirë, unë e haj bukën, të gjithë këto. Të dua shumë, siç e them dhe unë. Këto janë të vegjël, kurse i madhi po e përjeton nga brenda këtë gjë. Flet vetëm nëpërmjet zërit apo i shikon dhe me kamerë, të lejon? Me kamerë i kam parë, me kamerë edhe më shikon, nuk do të më shikojë në sy i madhi, vetëm më hedh më hedh syrin kështu, kupton? Nuk do të më flasi, mbase i ka folur keq ai, dëgjon ose mban atë që i thashë në fillim mami do vi sa të bëhet mirë, edhe thot mami na harroi, nuk e di, nuk mund. Fëmijët i ka çuar në shkollë apo nuk? Jo, zemër atje është jeta shumë skandaloze. Nuk e di tani ku janë, a janë mirë, nuk e di. I kam shkruajtur dhe nga telefoni mamit, se mua më ka bërë bllok. Po. Edhe nuk i ka hapur mesazhet fare. E dashur Violeta, por ai iku në një lloj forme dhe nuk të njoftoi. Ti nuk e prisje këtë gjë që ai do ta bënte? Jo. Nuk e di, më kishte mbyllur komplet, isha, isha e mbyllur, nuk e di, nuk e di, as vetë unë nuk e prisja nga ai, domethënë e thosha që ai nuk mund ta bëjë dot këtë gjë. Por ju kohët e fundit, se ti më tregove që bashkëjetesa juaj ka qenë mirë në fillim, po kohët e fundit filloi të të kishit konflikte. Filluam më shumë zënkat, domethënë tre muajt e fundit ne ishim shumë keq. Po. Ishim shumë keq tre muajt e fundit. Edhe ai më merrte me të mira që të bënte programet e tija më saktë. Planet e tij. Sepse unë i thash, po, unë i thash që nuk jemi ne ne të dy, fëmijët do t'i mbaj unë, ti vazhdo jetën tënde, fëmijët janë të tutë. Pra, ti në një farë mënyre po i kërkoje ndarjen. Kërkoja nda, të ikte nga shtëpia. Çfarë Kërkoja ndarjen. Çfarë po të shqetësonte tek ai person, se e ke dashur fillimisht? Apo thjesht po, fakt... Po, më shqetësonte se faktikisht filloi nga shëndeti im edhe nga që nuk nxirrte fëmijët më, nuk i lejonte më. Unë, siç thash, që vuaj, kisha shumë dhimbje dhe më dilte shumë qelb nga veshka, nga mbrapa. Edhe nuk më çonte në doktor, të lutem, thash nuk mundem, kisha shumë kriza dhe kur vete në spital, një tmerr, si nëpër filma, domethënë ule kokën, mos e ngri kokën, domethënë unë kisha dhimbjet e mia, edhe kisha një, nuk e di se si të ta shpjegoj në këto momente. Pra, ai xhelozonte edhe kur ti shkoje në spital me dhimbje? Po, nuk më linte as të veja në doktor, domethënë kur futesha edhe doktorët nuk më shikonin. Po pse nuk e lem? Sepse ai thoshte kështu. Pse nuk e lem përpara? Po, po zemër, është për hir të fëmijëve thash do ndryshoj, do ndryshoj, po e pash që nuk po ndryshonte, po bënte më keq. Më fal do ndryshoj, më fal do ndryshoj. Dhe të kemi një familje. Dhe por nuk ndryshoi, më keq u bë situata. Dhe momenti që ti more guximin dhe i the që do të ndaj, Do vazhdo largohu. Se nuk mundem më dhe unë këtu nuk u tregova e zgjuar sepse ai prandaj e bëri këtë gjë. Këtu nuk u tregova e zgjuar sepse ai prandaj e bëri këtë gjë, kur unë i thash kërkova ndarjen që nuk mundem më, të kam falur plot herë, po ti akoma vazhdon. Ai kërkonte prej teje që ai xhelozonte, e qartë, xheloz ndaj teje. Ai kërkonte prej teje që ti të bëhesh edhe ti një muslimane e devotshme, të mbaje shaminë dhe të ndiqje ritet e po, po, tij. Po, unë e kisha hequr shaminë, vetëm vishesha me të gjata. Dilni, kur dilja, që dilja me të, nuk kishte shanse që unë të veja në supermarket, ose mos o zot, të kisha dhimbje koke, mos të kisha një pije, një ilaç për dhimbjen e kokës, unë nuk mund të zbrisja poshtë. Domethënë dhe supermarketin, po nuk mund ta bënte ai do më ndihmonte mami, tezja, do më blinte për fëmijët. Fëmijët ai i çonte, ai i merrte. Po si ke jetuar kështu 7 vite? Një vajzë. Jetuar si në burg, u mbyta, u mbyta po më shumë për veten jo, më shumë e mora këtë vendim për fëmijët. Sepse më shikonin që unë nuk isha mirë. Por nëna jote, familjarët e tu nuk reaguan kur e panë situatën? Po, të gjithë më thoshin lije, ajde të ti bëjmë, domethënë këtë që ai po të merrte fëmijët, ta kapnin direkt, kupton? Edhe unë thosha jo se nuk ma bën këtë gjë. I do fëmijët, më do mua, nuk do ma bëjë këtë gjë kurrë. Por marrëdhënia me fëmijët si kishte marrëdhënien babai me dy fëmijët? Mirë, jo mirë, nuk është se thjesht nuk nuk rrinte me fëmijët, nuk lozte me fëmijët. Por kjo ti vendose shaminë në kokë kur vajte për, par, për herë të parë në Turqi sepse ai ta kërkoi. Dhe kur u ktheva prapë në Greqi, unë e mbajta këtë gjë. Shaminë. Pa dëshirën tënde, po, besoj. Pa... Filloja avash avash, domethënë xhelozinë që unë isha me shami dhe nuk dilja vetëm me atë. Xhelozonte akoma dhe aty. E tmerrshme, gjithë kjo situatë. E tmerrshme, po, që ishte 24 e 24 me mua në shtëpi dhe akoma xhelozonte. Është po ta gjente perden hapur, ose pse është perdja hapur. Kur dilte do mbyllte dhe derën. Domethënë, prandaj dhe unë u mbusha, u mbusha, u mbusha, Si. durova për fëmijët, po thash edhe fëmijët nuk po jenë, nuk do jenë mirë në këtë lidhje. Vjollca po më shokon. Kur vinte në shtëpi dhe i gjente perden e hapur, thoshte kush e ka hapur perden? Po. Dhe të kyçte në shtëpi? Po, kishte raste që e mbyllte derën dhe thoshte që e kam kështu e mbyll haroj. Por ai ka qenë i sëmurë psikik. Sepse të gjithë mund të jenë xheloz nga pak në lidhjen e tyre, por këto janë ekstreme dhe janë njerëz të sëmurë, kalon në sëmundje kjo e gjitha më pas. Po. Por ti e vure shaminë pa dëshirën tënde. Pa dëshirën time, po. Kur e hoqe? E vura për respekt. Kur e hoqa, domethënë, i thash që ti vërtet je xheloz, unë bëra gjithçka për ty, vura shaminë, Mbajta traditat e tua dhe ti akoma vazhdon xhelozon? Po heq shaminë sepse unë shaminë e vura për ty, nuk e kam me dëshirë. Edhe e hoqa. Dhe si reagoi ai Nuk don, nuk donte si fillim, pastaj u ul prapë. Përveç se ka qenë xheloz dhe ekstrem dhe të ka mbyllur në burg, ka ushtruar dhunë ndaj teje apo nuk ka qenë dhunues? Më shumë psiko, më shumë me fjalë më Dhunë psikologjike. Më shumë me fjalë, më shumë me fjalë, më kërcënonte me fjalë. E dashur Vjollca, unë e kuptoj dhimbjen që ti përjeton, është shumë e rëndë kjo që të ka ndodhur, që dy fëmijët i ka marrë babai dhe mbi të gjitha gjithë meraku është se ata jetojnë në Siri dhe nuk janë në një nga vendet e Europës dhe ti të jesh e qetë që ata kanë një jetë, një mirëqenie të mirë, por Dua sa më sa më shpejt që të jenë pranë meje, këtë gjë juve si staf, si Odeta, mund të më ndihmoni për këtë pjesë? Ajo që unë do të këshilloja është që ti të lidhesh direkt edhe me Ministrinë tonë të Jashtme për të denoncuar këtë rast, edhe në Ministrinë tonë të Drejtësisë, ku më pas të bëhen procedurat dhe për t'u arritur tek babai i fëmijëve. Duhet të vij në Shqipëri për këtë gjë? Patjetër, unë ta këshilloj këtë gjë, që pasi ti të bësh operacionin, sepse në këto momente primar është shëndeti jot. Është shumë e rëndësishme të kujdesesh për veten tënde, të shërohesh një herë po, vetë. Janë, janë edhe fëmijët. Sepse janë të vegjël. E di, por pas Edhe ata nuk kujdesen siç siç mund të kujdesem unë. Por nuk e kanë, fëmijët i lënë kështu. E marr me mend. Kam parë shumë video nga fëmijët që jetojnë në Siri, qoftë sirianë, por edhe fëmijë që shkojnë nga Europa në atë vend. E dashur po, Vjollca. Ju mund të më ndihmoni me avokat në Shqipëri dhe unë të vij apo duhet të vij kur të por pas me kismet? Pas kuintave, pas kuintave unë do të ndihmoj me një avokat që ti të lidhesh, do të dërgoj numrin e tij të lidhesh dhe unë do t'ia sqaroj gjithë situatën dhe ai të të ndihmojë, por pas operacionit, sepse e ke tani afër operacionin, patjetër që merr pak veten tënde, të shërohesh dhe të nisim së bashku këtë rrugëtim që është goxha i vështirë për kthimin e dy fëmijëve të tu të mitur të vinë aty në Greqi ku ti jeton dhe e e kuptoj dhimbjen tënde dhe e besoj që të ka marrë malli shumë për ta sepse ke 3 muaj. Dhe përpara se t'i japësh një mesazh atyre shqiptarëve që jetojnë në Siri, që ndoshta mund të na ndjekin dhe të shkojnë tek vendi, e përsërisim edhe një herë vendin në Siri ku jetojnë fëmijët? Mejadin, Derezor. Quhet fshati. Fshati quhet Derezor, po. Mejadin është qyteti. E qartë. Fëmijët e tu jetojnë me babain tënd, që baba, babai i fëmijëve quhet? Abdulrahman Al-Zaharia. Ndërsa fëmijët janë të vegjël, më the 5 dhe 3 vjeç. 5 vjeç është i madhi dhe 3 vjeç i vogli. I madhi quhet Muhamed? Muhamed po dhe i vogli Omar. Ë, të ka marrë shumë malli për të dy. Thjesht gjëja e parë është të jem mirë, edhe të më marrin telefon të dëgjoj zërin dhe Kam shpresa tek ju se çdo gjë që kam bërë deri tani më jam sikur jam me zero nga fillimi 3 muaj. E dashur Vjollca, por shqiptarët që jetojnë në Siri, kush është mesazhi që do i përcjellësh për dy fëmijët? Dua ndihmën. e shqiptarëve që po janë atje të më ndihmojnë të më shikojnë ligjet, si mund të më ndihmojnë dhe të më lidhin, të më lidhin atje. Të më ndihmojnë, ju lutem. Që unë të bashkohem me fëmijët e mi. Sinqerisht ta uroj me zemër të bashkohesh sa më shpejt me dy të vegjlit e tu, jepi forca vetes për mos u dorëzo, jepi forca vetes. Jo, nuk dorëzohem se shpresat nuk i kam humbur, ajo është që po të humb shpresat, thjesht kjo është që çdo gjë që kam goditur deri tani një portë, asnjë nuk më ka dhënë shpresa. Por unë nuk i humb shpresat derisa të jem me fëmijët e mi. Dhe jam e sigurt që nuk do t'i humbësh shpresat derisa ti të bashkohesh me fëmijët dhe është shumë e rëndësishme Vjollca, kujdesu për veten tënde. Gjëja më e rëndësishme janë fëmijët për mua në këto momente. Të besoj. Janë të vegjël dhe kanë nevojë për mua, siç unë kam nevojë për ata. Ne do mbetemi bashkë në kontakt dhe me zemër ta them që do do bëj gjithçka për të të ndihmuar. Shumë faleminderit. Të përqafoj Vjollca. Edhe unë të përqafoj shumë shumë faleminderit. Mirë të dashur miq, dëgjuam historinë e dhimbshme të kësaj nëne, e cila vetëm lotoi gjatë gjithë kohës që ishte live me mua, ku bëri një thirrje gjithë shqiptarëve që jetojnë në Siri për ta ndihmuar, një nënë që nuk i njeh ligjet e atij vendi, ritet e e e fesë myslimane që le të themi praktikohen në Siri dhe gjithë meraku i saj janë dy fëmijët, jeta e tyre në Siri, pasi bashkëshorti i ka kërkuar që ajo të rikthehet në Siri, të jetojë me atë, të jetë si gruaja e parë, por fëmijët nuk do t'ia kthejë në Greqi. Kështu që kjo nënë kërkon ndihmë dhe unë lutem dhe shpresoj që kjo nënë me emrin Vjollca të bashkohet sa më shpejt me fëmijët e saj dhe mbi të gjitha Zoti t'i japi shëndet dhe jetë sepse vetëm për pak ditë ajo do të bëjë një ndërhyrje të vështirë ku do të heqin njërën veshkë pasi ka probleme të mëdha dhe me shëndetin. I premtova që ta lidh me avokatët që unë operoj me emisionet e mia dhe lutemi të gjithë që të bashkohet me fëmijët. Mirë, kemi ardhur në fund edhe për këtë video. Ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të këtij live-i. Nëse dhe ju keni një histori për denoncuar dhe kërkoni që zëri juaj të dëgjohet, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim këtu në YouTube, ku çdo paradite live ora 10 jam me këto histori të trishta njerëzore, histori shqiptare. Mirë, faleminderit që më ndoqët dhe takohemi nesër. Mos harroni live ora 10 këtu vendi i takimit në YouTube.